Ju përshëndes të gjithëve nga lajmet në Top Channel ku do të ndiqni. Opozita zhvilloi protestën e radhës duke bllokuar 5 pikat kyçe të kryeqytetit. Demokratët paralizuan për afro 3 orë qarkullimin në Tiranë, ndërsa gjatë tubimit nuk munguan dhe incidentet me policinë dhe qytetarët e bllokuar në trafik. Jo vetëm Kina, por edhe Kanadaja me Meksikën janë në shënjestër të Donald Trumpit. Presidenti i zgjedhur deklaroi të martën se pasi të kryej betimin, do të vendosë një tarifë me 25% për gjitha produktet që vinë nga këto vende. Presidenti Joe Biden njoftoi se Izraeli dhe Libani kanë pranuar propozimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për armpushim dhe falenderoi presidentin francez Macron që ndërmjetësoi për orë të tëra me drejtuesve të dy vendeve. Tirana u paralizua për 3 orë pasi opozita blokoi 5 pikat kyçe të kryeqytetit. Tubimi nisi me tensione që në minutat e para, pasi policia kundërshtoi bllokimin e akseve. Deri më tani ka disa të shoqëruar nga forcat e rendit, ndërsa një person mbeti i lënduar nga ujë me presion. Demokratët ja dolën të organizonin një protestë për 3 ditë sipas porosisë së kryetarit në izolim Sali Berisha. Për rreth 3 orë, në 5 nye kryesore, demokratët paralizuan qarkullimin në kryeqytet. Në kryqëzimin e rrugës Elbasanit, sekretari i përgjithshëm Flamur Noka u përplas jo vetëm fizikisht, por edhe verbalisht me zëvendës drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Sokol Bishgën. Ti je pasqyrë e një krimi. Ti je pasqyrë e një horrave, nuk je pasqyrë e policit. Ti s'mund të jesh policë. Je bandit. Protestuesit e opozitës të udhëhequr nga Belin Këlliçi dhe deputeti Edi Paloka bllokuan rrugën përpara bashkisë. Pasi nuk ju bindën thirrjeve të policisë së shtetit për t'u larguar, janë përballur me forcat e ndërhyrjes së shpejtë e më pas në drejtim të protestuesve është hedhur ujë me presion për t'i larguar. Si pasojë e presionit të ujit, një protestues u lëndua dhe u transportua për në spital. Megjithëse protestuesit u lagën nga uji hedhur prej policisë, ata e vijuan protestën pak më poshtë në pjesën fundore të Ministrisë së Transporteve dhe Energjetikës, duke hedhur parrulla kundra qeverisë, kryebashkiakut Veliaj dhe kërkonin lirimin e Sali Berishës. Nga protesta opozitës në Tiranë për Top Channel, Muhammed Veliu. Në sheshin Wilson, ku kishin mbritur protestues nga qarku i Beratit, fjerit e Vlorës, që në nisje ka pasur konfrontime me policinë, në tentativë për të mos lejuar. Këtë mos bindje civile të protestuesve, policia ka ndërhyrë me autobotin që hithte ujë, por deputeti i fjerit, Bledion Albati, ka dalë para këti autoboti, e më pas Tedi Blushi, Partisë së Lirisë, është të ngjitur mbi këtë autobot, ku i ka bërë thirrje protestuesve të ngjiten edhe ata. Në fund ka mbetur i lënduar një qytetar për shkak të presionit të ujit, e më pas policia ka ndërhyrë edhe me gaz lotësjellës, me spraj, me specdiegës, që ka bërë të mundur shpërndarjen e protestuesve të cilët u drejtuan drejt bashkisë së Tiranës. Nisi me një episod dhuna aksioni opozitari këtu në rreth rrotullimin e Zogut të Zi, ku pati një sherr me grushta mes një protestuesi të Partisë Demokratike dhe një drejtuesi automjeti privat i cili nuk ju bind bllokimit të rrugës të nisur në orën 5 nga Partia Demokratike. Ndërkohë pati edhe konfrontime mes punonjësve të policisë dhe drejtuesve politik të Partisë Demokratike, por edhe protestuesve demokrat, teksa u përdor një marifet nga ana e uniformave blu, duke ngushtuar perimetrin e protestuesve dhe duke lejuar qarkullimin rrugor, duke përdorur në një farë mënyre edhe kundravajtjen për të shpëtuar trafikun e rënduar të krijuar për shkak të bllokimit. Megjithëse nga 4 grykët e këtij rreth rrotullimit të Zogut të Zi, vetëm njëra prej tyre u bllokua, teksa nuk zgjati bllokimin më shumë se 30 minuta nga 3 orë të paralajmëruar nga ana e opozitës. Ky është Top Channel. Spaku zbardhi operacionin me 21 urdhër arreste për grupin kriminal të Suel Çelës në Elbasan, trafik ndërkombëtar droge dhe vrasje janë akuzat kryesore ndaj grupit, pjesë të cilit ishin edhe gjyqtar dhe policë.
Spak thot se ka zbardhur jo vetëm disa ngjarje kriminale që e adreson grupit të shumë kërkuarit Suel Çela, por gjithashtu edhe se ky grup trafikoi 1396 kg kokainë nga Amerika Latine drejt Evropës. Një ndër çështjet e zbardhura është atentati me snajper ndaj Erdian Çapjas, një dënuar i përjetshëm dhe që njihet si rivali i tij në qytetin Elbasanit. Gjithashtu grupi Çela i adresohen edhe dy plane për të vrarë kundërshtarët Elton Killën dhe Bledan Muçën, i cili u vra më pas në Belgjikë nga një qytës maroken me pagesë. Po ashtu Spak shpreh se grupi Suel Çelës u angazhua të trafikojë në dy raste 930 kg kokainë nga Ekuadori drejt Evropës, ndodhur në 2020-ën, dhe në përpjekjen tjetër për të trafikuar 466 kg kokainë nga Ekuadori drejt Holandës, ngarkesë zbuluar në 2021-shin. Spak ka identifikuar si drejtues të këtij grupi shtetasin Marius Çela, i njohur ndryshe si Suel Çela, ai shumë kërkuar, për të cilin shtohet se e drejtoi organizatën duke menaxhuar koordinimin e aktiviteteve kriminale, ndërsa me rol kyç në organizatë, prokurorët e posaçëm veçojnë shtetasin Bujar Shega, i njohur edhe si Marcel Shega. Ky i fundit u arrestua në Milano në bashkëpunim me partnerët e huaj, ndërkohë që me rol aktiv konsideron edhe Klaus Çopja dhe Gjino Roka. Hetimi bazohet në komunikimet me santarëve në aplikacionin SkyCC, ku pas identifikimit dhe rolit të dyshuarve, gjykata lëshoi 21 masa sigurie, midis tyre edhe për një avokate që mbronte interesat e klientëve dhe që u lanë në arrest shtëpie. Midis personave që u shpall arresti me burg ishte edhe ish gjyqtaria Pajtime Fetahu dhe ish oficeri Dedan Gjoni, të cilët dyshohen se krijuan lehtësira për anëtarët e grupit për të hetuar apo gjykuar. Madje hetimet ngren dyshime se organizata kishte aftësi të ndikonte ndaj trupës gjyqësore me qëllim që të rëndoi pozita dënimit ndaj kundërshtarëve të tyre. Në vazhdim, Spak ka treguar në njoftimin zyrtar se kërkoi masën e sigurisë detyrime paraqitje edhe ndaj dy gazetarëve, të cilët dyshohen se manipuluan informacionin duke ndikuar në opinionin publik, duke mbajtur qëndrime në media dhe publikuar artikuj dhe video që keq informonin, thot Spak. Kryeministri Edi Rama prezantoi planin për rritjen e sigurisë në shkolla duke folur për vendosjen e një sistemi mbikëqyrje me kamera ku prindrit do të kenë akses. Gjithashtu do të ketë edhe kontroll digital në hyrje dhe dalje për kapjen e armëve. Kryeminist Edi Rama në shkollën Sami Frashë në kryeqytet zhvilloi një bashkëbisedim me një përfaqësi prindërish. Njëri prej tyre kërkoi ngritjen e një agjencie për sigurinë në shkolla dhe ndosjen e butonave të alarmit në ato zona ku nuk ka mbulim kamerash në shkolla, përfshi fuqizimin e rolit të mësuesit, pasi ata u shpreh ky prind janë të çarmatosur. Kryeministri tregoi planet e qeverisë në përballjen me fenomenet e bullizmit dhe dhunës në shkolla. Besoj që deri në fund dhjetorit do të firmosim dhe marrëveshjen, sepse bëhet fjalë për nga njëra anë një sistem komplet të ri të monitorimit të shkollave me teknologji, dhe njëra tjetër për një financim të konsiderueshëm që do të marim në përmjet një marrëveshje me qeverinë e Emiratet Bashkuara. Dhe është një sistem i testuar dhe i provuar më së miri në Emiratet Bashkuara me rezultate të jashtëzakonshme që faktikisht mundëson ndjekjen në kohë reale me kamera të gjithë procesit mësimor, të gjithë jetës brenda mureve të oborit të shkollës. Dhe çdo prind në çdo kohë mund të ketë akses për të parë fëmijën, klasën, aktivitetin, mësusin. Po ashtu, kryeministri tregoi edhe për një tjetër mas parandaluese. Të vendosjes një kontroli digital të gjitha hyrjeve dhe daljeve nga shkolla për çdo lloj mjeti metalik ose telefon ose çdo lloj gjëje tjetër që fëmijët mund të kenë nëpër çepa, nëpër çanta e kështu me radhë. Këto problematika, tha kryeministri, shkojnë përtej policisë. Foli përsëri për rolin negativ të rrjeteve sociale. Po të shohësh TikTok-un kinez, është një si duhet jetë shoqëria, si duhet jetë jeta, si duhet jetë individi sipas tyre. Sepse algoritmi atje bllokon gjithë këto poshërsit. TikTok-u jashtë Kinës është si një vermitari
e organizuar për të çorodit gjithë planetin, se dorëzohen gjithë prindrit hajde mirë, edhe ja lënë dorë. Pastaj, mënyra më shpejt, më efikase, më jashtëzakonshme për ta bësh mbylli gojen edhe që ti të bësh një punë është i lësh atë në dorë, po faktikisht i ke thënë dil tani me rrugaçin më të madh të lagjes edhe të rri urat. Faktikisht këtë i ke thënë. U mbushën 5 vite nga tërmeti që vrau 10 persona në Shqipëri dhe la të pastre me mira të tjerë. Durrësi ishte më i goditur ndërsa atje rindërtimi vazhdon, por ka ende familje që nuk kanë shtëpi. 5 vjet pas tërmetit shkatrues që goditi vendin, gjurmët e fatkeqësisë mbeten ende të dukshme në Durrës. Për të tyre, procesi i rindërtimit ka sjellë përmirësimin në infrastrukturën shkollore, kurse shumë familje kanë hyrë në shtëpitë e tyre të reja. Megjithatë, ka ende qindra familje që janë në pritje. 5 vjet pas tërmetit jemi në pritje, kam marrë numrin e shtëpisë, po jo qelsat, kam marrë vetëm numrin. Se kur i japin, nuk dihet. Një pjesë e konsiderueshme e banorëve të dëmtuar nga tërmeti jetojnë ende në banesa me qira, në pritje të përfundimit të punimeve ose të zgjidhjeve të tjera nga autoritetet. Disa kanë marrë qelsat e apartamenteve përmes shorteve publike të organizuara nga bashkia, por nuk kanë mundur ende të transferohen në to për shkak të vonesave a problemeve të tjera teknike në ndërtimet e reja. Aty ka ende disa punime për infrastrukturën lidhjen me rrjetet e OSHE-s dhe ujësillës kanalizime, të cilat janë drejt fundit. Do qëndrojmë këtit objektivi, besojmë 10-orit dhe janari do tjetë një datë për të bërë dorëzimin e banesave. Përveç sfidave materiale, traumat e asajnate të frikshme mbeten ende të freskta. Në bëjmë fiksime gjithë, jo vetëm onë, po gjithë. E para që palatiku me i krah, komplet me i krah, e dyta është ajo që në ngellëm rrugë, e treta në këtë që s'kes bonë si me pagu i shpirë e hujë, rrëme frukti vë dhjashtë, se një pjesë i kanë nxjerë e në rrugë. Edhe pse Durrësi është ringritur në shumë aspekte, për të prekurit nga tërmeti, procesi i shërimit është ende larg. Janë disa mira rastet personave që kanë infekcione respiratore, ndërsa pediatria është e mbushur plot me fëmijë që po vuajnë pasojat e rënda. Kurba e infekcioneve respiratore ka filluar rritjen. Ulja e temperaturave gjatë fundjavës ka rritur numrin e personave të prekur nga infekcionet respiratore. Në Institutin e Shëndetit Publik janë raportuar 12.600 raste të prekur nga infekcionet respiratore gjatë javës së 46, por me një trend në rritje krahasuar me javën paraardhëse. Që jemi në një aktivitet sezonal, normal, të qëndrueshëm në nivellet e pritshme. Mund të themi që kemi një rritje të lehtë krahasimisht me javën më përpara, konsiston në një rritje prej diku rreth 600 raste më shumë me infekcione respiratore. Në javën e 46 janë raportuar diku tek 12.606 raste me infekcione respiratore të sipërme dhe të poshtme, mbi zotrojnë infekcionet respiratore të sipërme. Shërbimi i pediatrisë është i mbushur me pacientë vegjël, ndërkohë që një numër i madh fëmijësh trajtohen në kushte ambulatore apo duke respektuar protokollin mjekësor në kushte shtëpie. Mund të themi që kemi një shpërndarje pak a shumë në të gjitha grup moshat, por predominon grup mosha e fëmijëve 0 deri në 4 vjeç. Kjo është grup mosha që paraqet incidencën më të lartë si në javën e 45 ashtu dhe në javën e 46. Mund të themi që edhe te kjo grup mosh ne e shikojmë një rritje të lehtë duke krahasuar dy javët e fundit. Ndërkohë tek fëmijët e vegjël ka nisur të përhapet virusi Coxsackie, apo si që njëtë ndryshe, infekcioni viral dorë gojë këmbë dhe varicela e dhenve. Janë kryesisht fëmi që frekuentojnë kopshte e qerdhe, qka bënë që të përhapet më shpet këto dy smundje infektive të këtë vegjlit. Të dyja këto smundje shfaqin temperatur të lartë dhe puçra në lëkur. Mjekët këshilojnë që fëmijët të mbahen në shtëpi dhe të mos qohen në institucione arsimore në mënyrë që të frenohet infektimi i fëmijëve të tjerë. Ndërkohë që në vend po qarkullon edhe virusi i gripit dhe mjekët këshilojnë qytetarët të nxitojnë të vaksinohen, përsa kohë nuk janë prekur ende nga gripi dhe e kërkohen 2 javë që nga dita e vaksinës të krijohet imuniteti ndaj virusit të gripit.
Jo vetëm Kina, por edhe Kanadaja me Meksikën janë në shënjestër të Donald Trumpit. Presidenti i zgjedhur deklaroi të martën se pasi të kryej betimin, do të vendosë një tarifë me 25% për të gjitha produktet që vijnë nga këto vende. Presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara Donald Trump tha se në ditën e parë të tij në detyrë do të vendosë një tarifë 25% për të gjitha produktet nga Meksika dhe Kanadaja dhe një tarifë shtesë për 10% për mallrat nga Kina, duke përmendur rolin e tyre në emigracionin e paligjshëm dhe tregtinë e drograve të paligjshme. Më 20 janar, në mesin e shumë urdhrave të parë ekzekutiv, unë do të nënshkruaj të gjitha dokumentat e nevojshme për të vendosur 20% tarifë ndaj të gjitha produkteve nga Meksika dhe Kanadaja që hyjnë në Shtetet e Bashkuara, thuhet në një postim të Zotit Trump në rrjetin Truth Social. Ai deklaroi se tarifat do të mbeten në fuqi derisa të dyja vendet të ndalin kalimin e drogës në Amerikë, si dhe atët e emigrantëve të paligjshëm. Presidenti i zgjedhur gjithashtu akuzoi Kinën se nuk ka ndërmarrë veprime mjaft të forta për të ndaluar rrjedhjen e drogave të paligjshme që mbërrin në Shtetet e Bashkuara përmes kufirit meksikan. Ne do të vendosim një tarifë prej 10% ndaj të gjitha produkteve të Kinës që vijnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila nuk do të hiqet derisa ata të ndalin rrjedhjen e drogave në vendin tonë, thuhet më tej në postimin e Trump. Ekonomia kineze është në një pozicion shumë të vështirë, duke patur parasysh rënjen e tregut të shtëpive dhe pasurive të patundshme, rreziqet nga borxhi publik dhe dobësimi i kërkesave të konsumit të brendshëm. Dollari u rrit me më shumë se 2% kundrejt pesos meksikane pas publikimit të komenteve të Zotit Trump në platformën e tij të mediave sociale. Presidenti Joe Biden njoftoi se Izraeli dhe Libani kanë pranuar propozimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për armpushim dhe falenderoi presidentin francez Macron që ndërmjetësoi për orë të tëra mes drejtuesve të dy vendeve. Izraeli dhe Libani kanë pranuar një marrëveshje armpushimi. Lajmin e ka konfirmuar presidenti i SBA-s Joe Biden. Libanezët e kanë pritur këtë lajm me festime në rrugët e qytetit. Kam lajme të mira nga lindja e mesme. Kam folur me kryeministrat e Izraelit dhe të Libanit dhe qeverit e tyre kanë pranuar propozimin e SBA-s që t'i japin fund konfliktit. Falenderoj presidentin e Francës Emmanuel Macron që ndimoi në arritjen e kësaj marrëveshje, ka deklaruar presidenti i SBA-s. Ai u shpreh se marrëveshja do të hyjë në fuqi në orën 4 të së mërkurës me orën lokale dhe luftimet ndërkufitare do të ndalen për 60 ditë. Biden nxitoi të saktësonte se nuk do të lejonte që Hezbollahu të rigrupohet. Të jemi të qartë, Izraeli nuk e nisi këtë luftë, as populli libanez nuk e kërkoi atë luftë, as Shtetet e Bashkuara, ka thënë ai, që nga fillimi i luftës më shumë se 70.000 izraelit janë detyruar të jetojnë si refugjat. Biden është zotuar se do të punojë për të arritur marrëveshje armpushimi edhe në Gaza. Populli i Gazës meriton një fund të luftimeve dhe vendosjeve. Njerëzit në Gaza kanë kaluar në përferë dhe kanë vuajtur shumë, shtoi presidenti Biden. Sipas tij, rrugdalja e vetme është të lirohen pengjet të marra në Izrael vitin e kaluar dhe të japin fund luftimeve që do të lejonin hyrjen e ndihmës. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte vizitoi Athinën dhe i kërkoi kryeministrit Mitsotakis që të vazhdojnë mbështetjen ndaj Ukrainës. Në fokus të bisedimeve ishte dhe sistemi antiraket në Europë. Nga Athina, pas një vizite të shkurtër, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte dhe kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis kanë theksuar nevojën për të ruajtur mbështetjen për Ukrainën gjatë muajve të dimrit, si dhe për avancimin e planit për një mburoj antiraket mbi Europë, veçanërisht pas zhvillimeve të fundit në Rusi, ku Moska po përdor ushtarët e Koresë së Veriut apo dronët kinez. Ne duhet të forcojmë sektorin e parandalimit në mbrojtjen tonë, duke përfshirë rritjen e investimeve dhe prodhimin e armëve mbrojtëse. Lajmi mirë se ne kemi në NATO aleancën që na nevojitet për të mbrojtur çdo pollëm të territorit ton. Mburoja antiraketë është më e rëndësishme se kur. Le të diskutojmë se si mund të realizohet kjo domosdoshmëri, ka thënë Mitsotakis, duke shtuar se Greqia ka një rol konstruktiv si një shtyllë stabiliteti dhe sigurie në krahun juglindor të NATO-s. Ne ram dakord gjithashtu për një nga prioritetet themelore për të gjithë aleatët, nevojën për të përforcuar mbrojtjen tonë kolektive. Një objektiv që kërkon natyrisht një industri të fortë mbrojtëse dhe investime të konsiderueshme. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte ka thënë se Greqia është antare përkushtuar e aleancës për mbi 70 vjet dhe tani investon 3% të prodhimit të përgjithshëm bruto të saj në mbrojtje, ndërsa po vazhdon me një modernizim të ri të forcave të saj të armatosura. Më herët ai ka zhvilluar një takim në Ministrinë e Mbrojtjes ku është takuar me ministrin Nikos Dendias dhe më pas edhe në Ministrinë e Jashtme ku ka pasur një takim me kreun e diplomacisë greke Georgios Zirapetritis. Për Top Channel, Greqi, Aleksandr Marku.
Digital sjell Black Week duke sjell abonime 12 mujore me minus 40% të çmimit. Vazhdoni të na ndiqni edhe në Digital, nderuar shikues, kemi përfunduar me lajmet. Miropafshim.